Mirë mbrëma, mirë mbrëma të dashur, por i takohemi në spektaklin më të madh, Halla e Madhe! Besoj që tashmë analistin ton nuk ka nevoj që ta prezentoj, me që tha te pas ka janë të nevoj. Është Feriz Franquzi! Feriz? Oh, mëri Marcel, mëri Marcel, halo, jam në ato emocionet të dasmë së fundit. Po, ishte një atmosferë fantastike. Po, ishte një atmosferë dhe besoj nuk ka për të përsëritur asë një herë më në këtë format. Po, nuk ka nevoj të përsëritit sepse ata u martuan. Mund bëtë do një dasëm tjetër. Po, mua më duke si nuk kishte më kusht të martohet. Oh, Feriz, mëse në të shma vetën. Po, thuj se Dina mund të martohet me mua? Jo, Dina, se basha jo. Ka femra tjera. Po, është e vërtet, ka femra tjera, ka të mira, por ato të mirat... kanë shku. E vërtet, vetëm unë kam betë prej këtyre të mirave. Po, është e vërtet se ti je mirë, je bukur, je pashme, inteligente, por Dina... kanë vete... E, besoj se si me lidhë në shpina? Jo, jo, nuk e me lidhë ande. Atër, mua vërtet duhet të deklaroj se kjo martes që ndodhe në shtëpi. Qyre ti, keni bo martesë nuk e thirë? Po, jo, mëri për mu. Po, sa po the martesa në shtëpi? Po, po, pra në shtëpi, në shtëpi në Hallës Madhe, këtu. Po, po. E po thoi shumë se kjoj edicioni Hallës Madhe është i mrekullueshëm, tani mund të shikon në gjdo vend dhe ka kaluar tjetër dimenzion. Juve ju duke se jam shtëpi. Apo dhe jam shtëpi. Banor! Banor! Po ku pas këm bedë më këta, po kanë dalë të gjithë dhe kanë fitu? Jo me Hallën, nuk është letë me fitu, se këtu hen letë, po me dalë fështirë. A, atë e di, po ku paske në betë këta? A, une me tregua? Une si jam lojmëre? Asun, por nuk e di qysh kam hi. E, kësaj po i thojken, mora me nxjerë, hini, edhe ma thellë. Feriz? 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 Oh, Feriz. Shqyqyrë që ju gjeta më në fund, se nuk lesh vënd, pa ju lypë. Feriz, shqyqyrë që më ke gjetë, be? Sa të kam gjetë, be? Mua. Pse e ki hupe edhe vetës, ha? Jo. Nuk të ka gjetë vështuj, po edhe mu. Jo, se s'po kuptoj, edhe ju keni hupe si urona? Jo, Feriz. Ti më ke gjetë mu se... A, po, po, më në fund ju gjeta. A dhe mirë se ke ardhë. Jo, nuk kam ardhë, por nuk e di qysh kam ardhë. Pse edhe ti i prizërinit ja? Jo, unë jam i Kumanovës. E pse pak ma herët folës si mu ka një prizërinit? Jo, be, kjo është e prizërinit se tash ka mu bo e jemja. Qëka i të thonë, kjo se ashtë se nuk është i prizërinit? Av, be, e ka pi ujnë e shadërvanit e dhe tash, apo dish? Jo, se s'po di. Këdal, këdal, që apo do këtonë ty këto? Ej, mos unë bo nervozi, okej? Okay? Ej, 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 gadan mos ushtyne se ka vend për krejt. Nuk thonë kot. Home, sweet home. A franquzat po thoi kanë kështuar? Ja, franquzat nuk thonë kështu, anglezët thonë. A, ti edhe anglisht dhe na? Ja, unë veç anglisht di. Pyta, unë e kumësu franquzhten veç për ty. Në keqë nuk e foli franquzhten. A, nga dal, nga dal. E pse ti e unë? Kusht ka fajt ty që nuk din frangjishte? Ha! Kusht nuk e din frangjishten? Je suis, je parle français, parfait. Je suis, bois. Je t'aime, Ferize. Je m'appelle Maka. Je t'aime, Feriz. Qka dhat? Së këpdova? Qështë ka dal? Apo një mes për dinë, ti frangjishte një qa? Jo!
Girls, qetësoni. Nuk keni faj ju që nuk e diuni frëngjishtin. Askush nuk është i përsosur. O, jo, jo, ti e përsosur. Una? E di? Jo, beti, po kjo Ferizja. Se Ferizja, qik është? Jo, po nëse dhe është, une sakrifikoj bohem lesbike. No, une jam dashnor i përkryer. Andaj edhe anglezët pojnë perfect lover. Oh. Qa pëm vjeni në ati pëse se këmë su anglishtën për frangishtën? Oh, bova, pëse më tardi në ati? S'kam i tu dasht as një gjuse. Kjo është e jemja. Jo, ju ka dalë, që onë në këtë lojë dhe në këtë shpi kom hi veç për Ferizën. Edhe une. E, kada, merë në vese. Unë jam edhe i hapër për bashkëbisedime. Oh, ti je e jemja. Jemi është. E jemja! O, jemja! E, vajza, ju lutem, merru një vesh për orarin, herë njëra, herë tjetra! More, ti e jemja, e dhe pe... Jemi është, more, qëka i të thonë, qa përdoqën ty këto? More, mos më shti me përdor, forcën! E ti mos më shti me përdor, qa përdorim na pejant? Revolë! Besa dhe kaloshën, të shenë zirën e tankin! More... Nuk kam faj. More. Pse jam i bukur. Kur u pata pakoni vëcër, i pata mor do akrepat vëcëra kështu apetit molit me lujtë se u kon fukara lëk i madhë nuk kena pas lujnë atjera. Mo akrepa atore sa? Ju, be që shpull palidhja, akrepa si t'mollit, që këtek, këtek, t'ja, vidin t'vëtra. Mo akrepa shkorpiona? U, akrepa ato që i kanë ato fardur si gërshon, shlakar, që i marojnë. E që sh njëri së tut që pët mysen, a? Ju, mërë së tut që në stut nga pe tigret, për tut nga pe akrepit. Po njëri me bu me t'hongër ato helmojnë edhe dek në vend. Gosh, mi ju, më qëfari bimbile bashkë njerë një unë am pa t'hongër edhe pa t'suf në atë vend venit. Edhe Bolmiru pa t'bu se tani e pa t'a gjithë një pak matë mave edhe lujshan me t'u pa t'a knoqë krej. E njëri arusha kene. Që arusha kena në arusha ti kena si lujna veq i hypi më në shpinë edhe ta shkyna balin për mi dizim besti se mi hypilës. So kula. E jo, kulat jenë në brexit në gjithë është kulqërës të poshë që aty i ki kitë kulat rënë. Jo, njëri, menu vakështu ti për kula dhe naj, smirë. Kul, a ty pët jenë mu kula? O, sot kom përsho, Ferez. Ku je përë Ferez franquze? Që po do me thonë të me atë punë është, a? Dhe kujdes mos shpif për mu. Jo, mëre nuk shpifa kur gjoneve që këzova që ta poshë suratin. Edhe jo, dit... Ajo delja jote vetëve ke mësë meje. U, menja e preshtë ku ishko nuk zuva që të poshot. O, Feriz, mua si të pas nga po, men. Edhe unë ty, po që dita që shpërre me këtë katonar. O, njëri katonar të njerë, zjen s'ko lidhje. Të mëre që ko lidhje dhune një të katëror rime ta sanë zbuhët. Pa, e di që ti rrin 24 orë me ta, po që ti në mesarandër, kjo tankoni ka kritiku, nuk rrin me gatonar, e to është përri, që di, ha? Po njëri spenja e sarandën s'ko e lidhja, a më di që shpë thamë, ti për kul, ti për hot, po dukësh. Nuk jam unë hot, por jam krasniq. Po kristi James Bondi, po më dukësh. Go, zemër. Zemër. Ti e shumë e mirë. Por halasje gati për mu. Franqës, për çka o fjolla se nashta unë e jëmë gati? Ka zëmë ti mu ku mujtë na me gjithë delen? Dinen! Qëre, si tirë që tu mundësia port, ndjoft me një që atu i ki që atu rinë krejt. Falënderit. Haj! O, ku ku më kalli, bre. Shkojmë gjatë më shkobo? Po të afe vetë që ti një zjarëmi. Po qëfar zjarëmi mërë kushta mërë katunari njëherë? Vizi verë! Po t'ja tha mërë o kënë kolli. Aska ka rraqë më t'ja. Moj hanë të shanë. O, ja, nuk pa kuptoj. Halla e madhe, si mundet preferizi me ju në shpe?
Po mase a i munët, mu e dhe une. Po më do këtë bre që është në rëzeka i atje, a i nuk përde mi vlerësu vajza tjera. Ato përdojnë me manipulu. Hajt me halën, këshyri punë të tua. Po i këshyri dhe? Pëqër me sy e sështë për ty. Ja, vala e dhone për hinë shpi. Jo me halën, ti nuk mundesh. Pse bre mu gjithë që shtu pa drejt për ma bëni? O Ferez, Ferez, apo më dëgjën? Ferez, kujdes atje, kujdes ata po të me të manipulu. Ato nuk jëmë për ty. Jas, po më dëgjën. Nise. Tani unë e hapi televotimin dhe do të shohim se kush do të zgjedhet kapiten i kësaj jave në shtëpi. Vina! Vina! Dinar? Ska dinar, të shkena vetëm evro, ska dinar mo. Pak man trishtove. Pita sa va pa! Mirë se ke ardhë, mare burë, mirë se ke ardhë për vizit. E, shumë mirë ke ba që i na ke ardhë për vizit, për vizit. Po erda. He, halal qo, halal qo, shumë mirë pita për vizit. Shumë mirë ke ba që i ke ardhë. Tham të drejten, nuk e di, si kam hyo burë. Pita, nuk ka rëndësi, adin, me, si që ka tha një moqë, mi diku, një fjale urte moqëme, me rëndësi ish me hy një herë, se kur hy një herë, hynë ere dytën, ere tretën, hynë ma, da me thanë, a i të marrështë. Ma thështë edhe nana ime e shkretë. Rahmet pas të shkreta. Nëmri gjallë është? U bafti qinë. Pa i ka një qinë. Qinë e dy u bafti. Falënderit. E, pyta, e, që lypshe ti ma herët dinar, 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 që bashe? Kush? Ti dhe dinar, dhoj që... A, fuck, njeri, dinën e lypshë. A, dinën! U martu. E di, pa veç e rda me ndrunja dy fjalë me ta. A, dhe me pisedu me te? A. Palak, kënej pari ka me qenë herë në herë poshë, nuk ka keq këtë me tjetër kënej. Shihemi lito! E, këta në mërmën këtë këtë i të shku? Po shkoj të dina! Pa, nuk ka me shku pa hanër buken të me. Ah, po nuk kam kohë t'lutë. Pa ki kohë me hanër bukën t'eme. Po nuk kam kohë. Pa ki kohë kutëm edhe ullu ke me hanër kutëm. Kem... Po mu nuk kam pohë. Pa s'karën t'i a ke pare a s'ki pare. S'karën t'i hiqë. Kejt pa pare janë. Ti ke mu ullere ke me hanër bukën t'eme. Kejt pa pare. Ere kejt sezona në qenë ka me qenë pa pare. Se Selaniku na myti. Na i mori tanë strancat tanë turistat. Ere pse pyta për shemull. Nda që e kena shpin afer detit. Mi u marë juve pare prej maleve, prej fushave që vini. Pse nuk ish fer, marë burë. Nuk ish fer. Lito e motherfucker befasove. Bravo, këtë përbore. Erë unë jam befasu, këtë përbore jam përbes pa adi. Cëra u qinat me e nga gjymë mërë ta mërë burë. Na kushda që vjen e hapim derën, ja qeli mërë burë e presim përbes pa. Po, po, gjithë mund e rras një qatër, tërk. Pak, vesh për mësyshe, këtë gjatë tjene. Pyta, kluzëm, hajde ullu aty, paj shnerën ullu, ullu, ha, që t'ka pa një lidhë, ha, dë specialitete, t'ka pa një specialitet fantastik, veç për ty si me pas di që vjenë sëndë, marëpur, ullu, urna, ullu, ta bjen lidhë aty. Falënderit, lidhë! Ska ja, shumë e ka dorën e mirë. Kush, ma? Lidhë. Lidhë. Pade, lidhë. Vlajem. A, që ere e miri vjenë, ma që shumë ere e miri ishtu jartë, për bespa, Livando, Livando ishtu jartë. E, Lito, kur ka arë kërë ma jëtë? A, ka një da di që ka arë, da di nga ka pëfasu titanëve këtu kur ka arë. Që di nuk e pas ka ba, a? Pa nuk ish bashkë që di, Ferisa. Nëse ti nuk e ke ba, bo, nimi, nuk pas ka gja, nuk ka gja. E vërtet. E, ere unë Lito ja ta kena ba një otë mirë, ku muna me neve të mune ti, ere me pa mje kej detit, mu knaqë. Nulqe, a? Pa dhe nulqin, janë bjeshë. Shumë falemderit për jush. Nuk ka gja, nuk ka gja, Ferisë. Se te e meriton. Falemderit, falemderit. Pa dhe, se ti jesh shumë i bukur, ere je i pashëm, ke një elegancë, ke një elekuentë, o, sot pa jokre! Fuck, man!
Tja geje! Nuk kam kohë, duhet me shku. E, Feris, pyta, ullu ma burë, ha, vesh një kasat haje, për besë pa? Ja, duhet me shku, t'lutëm. Pa një ullu ma burë, ke kejta me shku, haje një kasat, bire një kasat, një, një. Ama, duhet me taku edhe dinë, t'lutëm. Pa ishë njërë, mas më duj që e ke për leje. Sa, ka fondi që ka për leje? Pa ja, mas më ka thanë kërgja patina, ke lot, të 15 prajme, vetëm lejen, lejen, shpiz, lejen, shpiz, lejen, shpiz, na ke, shpizin ma e huni na ke pru, përbes pa. A, ke, fat, njërë, atër po shkoj se s'kam ko, falë. Pare pa pyta? Ja. Pa, na në ma, veq e ka shatë marë... Pa, pse pa ishë njërën, ja thu, drejt për drejt ta gjana? Si pash kërgja, vesh më ka vetër e më ka pëlqypa, kërgja tjetër si ka. Që, dhja të përgjë. Kisha raf e jerë kërë kështë një vogër, pas kam raf. Brigjet lapit more të gollakut, rriten shqipet more të bajrakut, rriten trima to. O, di, krejti di. Qka din? Gjithë qka di, me knu, me këty, me në nëshkru, me gjithë qka krejti di. E pse po i knën lapit? Pse lapit jam une? A si e ferizajt? Jo, qfar ferizajt. Feriz! Ferizajt, po! Feriz, sam pas ka marrë malim e po ku je kuan që të zvishe do epizota ma jere të Feriz? Po, që ka me bo skenaristi, pa lidhje. Po, te kësha dit, te kësha dit. A, lehen mës! Jo, a plejo arda? Jo, po, nuk po di, ka kam hyrë, ka me dalë. A, s'po din, hajtë të tak fillon, po ta kësha dit, bre Feriz, mos t'isha martu për pak. Pak njeri, për pak! Për pak. Apo, a dhe qysh, njeri martohet, po edhe i bjerë bishmënd, nesër më në ndahet, apo jo? Po, se nana një shoku te mas 60 vjetë e martes është ndahë. E, pa, pshe dhe po, unë të një shumë në voqë është të diqka. Nda, jo. Po, pa tjetër. Për e zedin që je mashkull i andrë dhe të mija? A, nuk është i andrë dhe të mija? A, i një andrë po, për e zama, hiq s'po di se andrë kujtë është. Se ti, ke pa me sy ndryshe. Shumë e vërtej, pri ditës parë, ku t'kom pa, i qysh. Knock, knock, is anybody home? Oh, meritoni, dom që që buci, hajde, meriton, shmini t'i shkan sy, e t'anë një dhash fry, e t'anë një dulli t'i shkan me sy. Ferizi, Fereza jetë? Po, meriton, unë jam. Ua, që po si lëshkëne? Në fakt, pare se me mi t'i shkan sy, kë e ko atë qëtu një kimik, edhe më pa me ma në shrullien. A ka pagu? Të më pagu këtë tani, ti hine. Ferizi nuk pagun, po e pagun. pagun se s'ki qare. Ej, a pe më shirë qatë gojë se të rejke të nëmë ti qëtë. Të agresiv. Buci nuk rejët, buci të rejë. Hajtë provoje! Ma, mas një dhutë, na mas një. Pse mos? A me lonë ty më të gutë? Po me lonë më gutë, pak më lonë. Qysh, qka po fulë kështu? Po të kalëzaj drejtë, unë nuk du më. I kom rafi së balit. Unë e du Ferizin prej ditës parë. E, pa me që që kina lujt, e, si më konë glumos të tive të otrë. Jo. Pak! Feriz? Ma të më gjithë të asamë? Hej, kjo është jemi! Anisa, më shkoj t'i vesti kjo e pashamë në modhe, s'pra një autobus ka vend për krej! Rrujnë se kam bo njetë me rajkini me hongë dhe një bëshë e vutur lauve! Jo, Feriz! Feriz! Dashurjetës ime, si një sevjorum,
Kena me meditu bashk yoga, pita. Ku me të dhon lejë feris? Shta fje ku me të dhon? Kena me shku bashk rrugos. Ka, shka kjeni më mas të jote. Ka, shka u bomu be. Feris. E dhe teja, e dhe thëshe me si lita pe gej. Po ju më vajshni mu teje gej. O harda, nuk jam lita. Unë e jam vlau jem, bito. Qysh më psa ki i vlau të jem? Peres, lutem, veç nga që një herë, kejt verën pa pare të baj, veç vetim nga që një herë. Kejt verën? Kejt verën. Pa qadrët? A, ja qadrët dushmi pa guti, se s'mu ju në kejt tesh. A, me në e ras, ne! Hajt se apan kësi herë për qadra, vetim nga që një herë, lutem nga që. Shka të bu. Kërë kamerë kërë, ka të mërdua? Jo, për përdojnë këtë mundën. E më shjeme e gusë, më më të thëjtë. Shhh, kanë mërë qëta? Hej! Bravo, Saron, e kanë ditë që i e cartë, ej! Ej, ej, ej! Më falë. Ki karakter, i e kështu, nuk i e livriqë, kësi këto. Kur gjosë, për të kuptoj? What? Nuk banë nas gjithë dhe qërë, që shë kjo kryoja ime, si këto qërë? Nuk në gjithësh? Jo, njere, unë ndjenve nuk në gjithë, amo. Ferizi është fenomenal, a. Qika, shtyoni veç pak se dhe në putu me në gjy. Që, shkoj edhe kjo, qka e në gjy në këta mbe? Qka pa po në gjy? Qka pa vaj e dhe e shko në gjy t'jo dhe te i qa gjy? Kuja, dinë sa? O, ti! Ferizi t'ja, që t'i bëllo? Që kësh mëre, djali ta? Shikir, një unë i dullë sa glam kjo shpej. E që t'ja po bëj ka me shku me edhe me bura? Teja, si t'i bëllo, bën. Dhe votimi ka mbaruar dhe publiku ka vendosur që kapiteni shtëpisë për gjithë kohën të jetë Ferizi! Feriz kapiteni! Feriz! Feriz. A je mirë? Ku është Dina? Shpej, more. Dina? Dina? Ku a Dina? Dhe Dina është fituese e këti televotimi do tjetë kapitene e shtëpisë për këtë javë. Me këta ju përshëndesim, natën e mirë. Ku. Hej, a je mirë. Feriz. E qështo, Allah, që shkesh të t'kallzu kërë pataku një vëtër pali dhe iherë. Ne poshë në silë t'i kejtë një pari adit. Ne kam qenë. Shkova. Ej, kap. O, bravo. A qapa. Ej, si obona ti. Skena festa. Des. Alo. Sonë të njena. Aksion! Ja rova teksin. O Feriz! Kujdes Feriz, sepse ato po dojmë me të panë... Feriz... Ekiferes! Ku Dina?